Familja e Mark Frrokut kishte dijeni të plot lidhur me vrasjen në Belgjikë. Ky fakt del në dritë nga relacioni që prokuroria e përgjithshme ka dërguar në Këshillin e Mandateve, ku kërkohet arrestimi i deputetit Frroku për llogaritë të drejtësisë belge. Në 28 mars 99 thuhet në relacion, vllai i viktimës ka njoftuar policinë belge për një mbledhje të mbajtur në Shqipëri nga baballarët e personave të përfshirë në vrasje. Në mbledhjen e baballarëve të zhvilluar në një fshat të Shkodrës, nga ku viktima është me origjinë, kanë qenë prezent babai i viktimës, vllai i viktimës, George Kurti, Prank Frroku, babai Mark Frrokut, Bibe Djafa, babai i Lek Bibjafa, Fran Det Joka, babai i Hil Joka. Prokuroria përgjithshme konfirmoi përmes dokumentit se babai i Mark Frrokut ka marrë përgjegjësi për veprimet e djalit të tij. Ndërkohë babai i autorit të katërt, Nikol Vukol, nuk është paraqitur në mbledhje pasi djali i tij Alex Vuka nuk e vlerëson veten përgjegjës për vdekjen e viktimës, me gjithë mungesën e babait të Alex Vuka. Borxhi i gjakut është vënë dhe secila prej katër familjeve duhet që këtë etutje të paguante një jetë që të vendosej sërish paqja. Në relacion thuhet shprehimisht se Mark Frroku, i përfshirë në vrasjen e Kurtit, ka përdorur 5 identitete. Frroku thuhet në relacion ka bashkëpunuar me vllajin e tij për të kryer vrasjen e shtetasit Vladimir Kurti, të cilin ata akuzonin se kishte lidhje me një prej vajzave që e trafikonin si prostitut. Ndërkohë që provat e rëndojnë edhe më shumë pozicionin e tij, teksa thuhet se për të kryer vrasjen është dhënë një shpërblim prej 10.000 dollarësh. Vrasja sipas relacionit është porositur nga vllai Mark Frrokut, Arben Frroku. Ndërkohë që Mark Frroku ka qenë një prej bashkëpunëtorëve. Prokuroria thotë se nga provat e grumbulluara në Belgjikë ka rezultuar se Lek Big Djafa i ka deklaruar shumë shqiptarëve se ka marrë shumën 10.000 dollar amerikan për ekzekutimin e shtetasit Aleksandër Kurti. Mark Frroku sipas relacionit shfrytëzonte femra për prostitucion në tre shtete: Itali, Belgjikë deri në Londër.